Aspekti tjetër është se prej asaj që u theksu se prej Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kanë kërku që Mekën të shëndruj apo kodrinat apo kodrat e Mekës të shëndruje në lumej. A dhe pasurit madhe të kenë ata. Arka prej arit, prej argjendit të kenë. Më thonë, pasurit e madhe. A dhe të njashme, gjërat njashme. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk është përgjigj atyre. Pse nuk është përgjigj? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk është përgjigj se e ka pasa ata e kanë metalje një gjatë të tjilë. Pra, talën. E, dikush nga kjo se nuk është përgjigj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nxjerr atë se gjoja se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk ka pas mucize, por mucizja e vetme e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë vetëm Kurani. A dhe prandaj, ata thonë, se si kur të kishë pas dhe i mucize tjetër, mrekulli tjetër, do të përgjigjte që ata të besojnë. Por e vërteta është se duke marë parasysh edhe kontekstin e bisedës të tyre që e kanë bo me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, shihet se ata e kanë pas vetëm për tallje, edhe prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, une nuk e lusë Allahu dhe reshanu, se përndryshe, këshin qenë të sinqert ata në kërkesat e tyre, Allahu Gjeleshanuhu do t'ua realizon të një gjëtë të tjilë. Pra, s'ka dyshim se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka edhe mucize përveç Kuranit, edhe kjo do thonë nuk vlen si argument për ata të cilët thonë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk ka pas mucize përveç se Kuranit.